Një karot mban larg mjekun. Ndonse sot apo deri më sot thuhet për mollën, njëkohësisht duhet bëhet edhe diçka e vazhdueshme ose diçka e pranueshme edhe për karotën. Ndonse benefitet nuk ja njohim, mund ta përdorim në sallatë, mund ta përdorim të gatuar, mund ta përdorim edhe në produkte të tjera ku mund të skuqet, mund të piqet, por benefitat e tjera të mëdha të karotës nuk dihen dhe nuk njihen ende. Vetë kryesisht fal fitonadionit. Fitonadioni është vitamina K1, ndërsa vitamina K2 është filokinoni. Por fitonadioni, fal fitonadionos, ne do të përmendim pak vetit e karotës. Vetë karota përmban dhe vitaminën K1, siç e thash edhe më parë që është fitonadioni. Vitamina K1 ka dhe fuqi ose ka efekt përse e përket koagulacionit i gjakut, ku konstaton me prodhimin e protrombinës, që protrombina është një protein enzimatike e cila prodhohet në strukturën intrahepatocitike, ose në pjesën e brendshme të mërqis, ku aktivizon, aktivizon, mund të themi ne, funksionet ose faktorët e mpikëses gjakut. Por, a e dini se karota është edhe një prebiotik? Ashtu si kurse dhe repkat, ashtu si kurse dhe filizët e brokolit, filizët zakonisht menecikut, filizët e selenos, filizët kryesisht të karotës, edhe pjesa vetë e karotës është një prebiotik, ku zakonisht formohet ose ka dhe funksion një laktofermentativ, ku stimulon probiotikët, që janë me emër specifik, Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus plantarum, Lactobacillus helveticus, Lactobacillus lactis dhe Lactobacillus bifidobacterum.